Vilat e Lulit tashmë duket se janë kthyer në fabulën e Edi Ramos për zgjedhjet e 25 prillit. Nëse në 2017 kishte tepsinë e timonin, këtë radhë do të luajë me Vilat e sipas gjasave po e çon lojën aty kudo. Ka disa ditë që ka nisur një stuhi e pushtetit për një vilë që pas ka kërkuar Erioni Sufi, kunati i Lulzimbashës që të ndërtojë në një nga zonat rezidenciale të Tiranës. Dhe këtë aspekt mazhuranca po e përdor egërsisht për të sulmuar Bashën si njerëj i lidhur me kunatin e tij dhe familjen e gruas, që sipas saj ka edhe 4 vila të tjera. Basha nga ana tjetër as e ka mohuar, as e ka ndërshtuar, por synon të tregoj se është një nga të shumtët që ja del të manovroj. Realisht këtu kemi një elit të tërë politike që është as më pak e as më shumë, por zotruese vilash të pafund. Edi Rama jeton në një vilë, Lulzim Basha po ashtu, Ilir Meda e Sali Berisha siç dihet jetojnë në vilat e tyre në Lalës, por nuk janë të vetëm. Veliaj, Majko, Beqaj, Gjiknuria, Meta e tjerë të gjithë kanë vilat e tyre në Tiranë në Bregdet. Lulzim Basha mundohet të tregohet më i ndershëm kur thotë se ai në politik nuk erdhi i varfër, por i pasur në shoshën 30 vjeçare. Por kur nuk ka shpjeguar ku i mori parat, kur nuk ka qenë as sipërmarrës e as gjeni i teknologjisë. Të gjithë dinë se me rroga e meremitanca nuk bësh i pasur. Problemi nuk është as gara e varfërisë, ku në këtë kuj futet edhe Monika, apo coming out i Lulit se ai pas ka hyrë i pasur. Njerëzit i din shumë mirë se kush kanë qenë ta pa hyrë në politik dhe si u bën të pasur. Po atëherë pse Luli nuk del dhe tregon të gjithë çka është e vërteta për 4 vilat, ku rri me qira dhe kujt ja paguajnë qiran, sa paguan dhe kush e paguan. Me pak fjalë po të plota, sa paguajnë qira në muaj dhe kush i paguan, ai nga rroga apo dikush tjetër. Të gjithë shqiptarët do ta mirë kuptojnë më së miri, madje ndoshta edhe do ta amnistojnë, siç kanë bërë shpesh pasi Luli ka një fat, se shumë e shikojnë jo më të keqin. Luli thjesht të tregojë të vërtetën e të kërkojë publikisht se nuk duhet votohet asnjë lider apo politikan i lartë pa treguar për vilat, asnjë. Që nga Edi Rama, Sali Berisha, Ilir Meta e të gjithë të tjerët. Le ta bëj Luli, e ka shumë gjasa që të ketë sukses me 25 prill. Kjo fabul që i kanë kurdisur mund t'i kthehet në favor. Pra kauzën e vilave ta bëj kauz të opozitës që do të impenjohet. Jo që të aprish vilat me të Saliut, me Diut, Tigrit, Beqajt, Dreqit e të Birit, por të nxjerrë të vërtetën se kush i ka, ku i kanë, si i kanë dhe sa paguajnë për vilat këto bablok. E në fund të fundit ku i morën parat për këto vila. Të dalë në debat me Erion Veliajn, të përballoj me të gjitha të vërtetat që Lali ka tek vilat e tij e të njerëzve të tij, çelësave të shumtë që kanë në xhep, e hap qindra apartamente në pronësi të tij e bashkëpunëtorëve të tij që i japin me qira për klering të besuarve. Lulzim Basha nuk mund të fshihet në të gjithë e din ku rri unë, pasi askush nuk e di realisht ku rri Luli, askush nuk e di ku rri Edi, se të grin gardistët, askush nuk e di ku jeton Saliu, se të mbysin ish gardistët e tij, askush nuk e di ku rri Likja, pasi edhe të vetmen video që e bëri Monika me vanitetin e saj provinciale kam fshirë nga të gjitha rrjetet. Lulzim Basha duhet që kauzën e vilave ta kthejë në kauzë të së vërtetës, qoftë edhe nëse nuk fiton, por të paktën në koshiencën e tij të jetë i pasur. Vila në Shqipëri nuk kanë vetëm politikanët e horrat e tyre, kanë edhe njerëzit normal të këtij vendi, por të gjithë din çka kanë hequr për t'i bërë. Luli thjesht të tregoj të vërtetën e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.